kolaboratorla falenderoj për ftesën që ne kemi pasur, se jemi njerëz të dy që kemi marrë pjesë këtë festival. Domethënë ne kanë shumë mirë prit sa vonë parë, por çato kemi ardhur prapë se ne kemi rënë anë. Bizde sizin için bir hediye hazırladık. Yani bu ikinci kez geliyoruz Altına Oda. Ve çok iyi karşıladınız. O yüzden geldik yine. Falenderojmë edhe juve, edhe organizatorit. Ne organizatorit. Komponime nga Shkupi. Bunlardan üç küptendi. Üç küpten? Evet. Ben bunu söyle bakayım, şimdi şey zor bir tercümedir de ondan değil. Kör olasın Üsküp dumanın tütmez diyebilir misin? Söyleyebilir misin? Bizde hiç Üsküp'le ilgili özel bağlar var, Osmanlı'dan gelen Türk'ten şarkılar. Onlar bunun şarkılardan biri, ondan şaka etkili olarak diyorlar. Sonra da Üsküp'ü, Kenar'ı, Türk'ü. Orası şaka şapırmanı. Edhe tur që ditë edhe ne kërshkut e dojmë të lezë lehton nga Turkija ose lezë lehton nga Shkupi. Bizde aynı Türkiye'den de aynı, yani Shkupi'de. Bu lazım. Çok güzel olur. Ne gjenim tash për momentin, se po atë pak më herët ishin pranuar te kryetari i komunës Altınova's, ku edhe ne jemi këtu mysafir në këtë komunë, pra kam mirë pritet edhe me një fjalë, dhe shpresoj shikni edhe nëpërmjet insertit që kemi përgatitur për ju. Dhe për momentin jemi këtu te kryetari i komunës Altınova's, i cili do të zhvillojmë një bisedë të shkurtër dhe do të na njoftojmë për rrjedhat e festivalit, o pse jo edhe një mendim për ansamblin ton. Tu e kemi një zotri Asën Syrer, i cili do të nga të regon, kryetori i komunës Altınova's do të nga të regon për vjetat të festivalit. Bu Altınova'mızda 1923 yılından itibaren Atatürk'ün bu çocuk şenliği olarak oluşturduğu bugünden itibaren sürekli Altınova'da farklı etkinlikler yapılıyor. Fakat bu festivalimiz yaklaşık 13 yıldır devam eden, dışarıdan da katılımların olduğu 13 yıldır. Fakat biz 1923'ten beri bunu yapıyoruz. Şu anda 13.sü Altınova'da dışarıdan da katılımla beraber yapılıyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha fazla bir katılımla olacaktır. Çok daha fazla bir katılımla. Enteresan edhe një moment, një pyetje do ta bëj. Na tregon shoqëritë kulturore artistike që janë në Altınova, në çfarë mënyre komuna i sponsoron ose i finanson? Dışarıdan gelenlerle ilgili bizim sürekli aynı organizatörle çalışmıyoruz. Fakat genelde Aydın Bey bu işleri yürütüyor. Bizim özellikle talep ettiğimiz ülkeler, hatta bizim de gitmeyi düşündüğümüz ülkeler genelde işte Üsküp gibi, Türkmenistan gibi, yani Üsküp deyince bizde geçmişten, tarihten gelen bir bağ var. Üsküp'ü biz kendimize çok yakın hissediyoruz. Onu sot kishim pjesëmarrje, ishte dita e fëmijës sot edhe patëm pjesëmarrje të gjitha ansamblet. Një mendim, një përshtypje për ansamblin e Vindurakun nga Maqedonia. Akşam tekrar izleyeceğiz inşallah. Akşama tekrar izleyeceğiz ama gösteri mükemmel. Gösteri mükemmel, hem bize yakın ezgiler taşıyorlar hem de çocuklar konusunda çok iyi eğitilmişler. Çok iyi gösterileri çok güzeldi. Organizasyon olarak çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Akşama da tekrar detaylı çok daha yakından izleyeceğiz. Ben mutlaka bir gün, ve çok uzun bir tarih değil, Üsküp'e kendim gelip orada yerinde göreceğim. Yerinde de izleyeceğim. Thank you.
Zeybekler durdu.
është ndëruar pas disa pjesëmarrjeve që i patëm këtyre ditëve nga shumë bukuri që i ka Turqia, juftoj që të ndiqni disa pamje nga ky park turk që është afër qytetit të Izmirit. Të nderuar, jemi ulur këtu, pak të pushojm thjesht këtë rrugtim, këtë udhtim në këtë festival. Ne kemi zhvilluar bashkë me këta shokë ne sot që jemi dhe jemi afër qytetit të Izmirit në këtë parkun. Kada gadal do të marrim rrugën edhe për në qytetin Izmir, mirë po thjesht bisedojmë këtu pak. Ja kemi këtu edhe Burhanin, cili është pronari i autobusit ose agjensioni SAP Tours, dhe këtu e kemi shoferin ose Haxhi Elmazin, Haxhi Elmazi i cili ma herët ka qenë në ansamblin e Mindurakut si valtar, edhe tashti është punon si shofer që ka udhëtuar për gjitha kontinentet, mos të them, po në shumë shtetet e Evropës, sigurisht se po. Kështu që Haxhi, unë do ta pyes tash pak, edhe do të këndojmë pastaj një refren të një kongje bashkëtu se njohin edhe kur merr rrugën udhëtarët edhe nëpër Haxhillok këndon ilahit bukur. Edhe gjatë udhëtimeve të ndryshme këndon, duke vozitur argëton pak, me thonë njerëzit aty që janë në autobus. Tash ne do të zhvillojmë një bisedë shumë të shkurtër dhe të na tregon si ishte atëherë në Emin Durak edhe sa keni udhëtu. Zotri Fadil, mas pari ju përshëndes si kryetar i shoqërisë
kultura artistike e Mindurakut, nga Shkupi. Por mund bëhet qefi se më të vërtet unë ishim pak më i vjetër në mosh. Mirë po, faleminderit shumë, ti e bosh aktare që unë me ardhë këtu në Turki, po kina shku edhe në përvene tjera. Ashtë. Faleminderit shumë. Mund bëhet qefi se me të vërtet për para në Mindurak ka pas kohatë, për nuk ka pas si kur tash. Nuk kanë kanë edhe kushtet. Kushtet, ashtë. Ton. Por tash për tash, unë e shoqëriti një krejt, du të them të neve në Shkup mirë, po e Mindurakun, jo pëse se kam qenu në Mindurak, mirë po ashtu më tërhek edhe shoqëria, po edhe muhabeti. Muhabeti, ashtu më radhë. Keni u thua atëherë, keni vazhdu shumë? Po, keni vazhdu çdo kontinent. Cëla qytete keni u thua? Po, cëla vende keni vizituar atëherë? Atëherë na kanë më shumë në për Maqedoni, heqë. Më shumë në për Maqedoni. Cëla vite kanë qenë? Ata kanë 69, 70, 71, 72, 73. Ashtë, ashtë. Mirë, po tash për para nuk ishte me dëvërtet që kjo që janë sot festivali ndërkombëtare me thonë ndërtime, orkushte, oh, kështu me radhë. Ti dish mi për jashtë a Maqedonijës, du të thëmë Jugoslavi që ishë për para, oh. Mirë po mu më tërheka pe qefi mbahët, kur i një këto që jo shkojnë në Samsune, shkojnë Polinije, shkojnë Gjurgjie, shkojnë na për Turqie, shkojnë na për venet të Evropës, kam qef shkojnë mirë po normal tash. Puna. Puna, puna, po, faleminderit shumë. Në rregull, atëherë, unë thash se këti edhe mirë këndon, do t'ja krisim një, kështu t'i artojmë pak edhe ne shikuset tonë, në përmjet emisionit, ma shumë valle ka mund të shofin në përmjet emisioni, edhe në kuptohet disa momente nga qyteti i bukur, ose vendet e bukur këtu, Tretinës të Izmirit, Ajvalokut, i Kasarëm Saklis, e kështu me ratë. A e nisë minion? E nisë mi pari kam haru fort dhe... Një strofë e këndoj, ma bo. A lutën funju më shëmë, a lulizoj ma jali, ma e bukuria naran dunja, ku vjen konan, o më ka marë mali jo, o si të mi janë bush me lot. Ku mje konan, o më ka marë mali jo, o si të mi janë bush me lot. E ta shikus në ndëruar, vazhdojmë shikojmë edhe disa bukurin nga ky vend.
Të nderuar, ne po vazhdojmë aktivitetin tonë në këtë festival, jemi ka fundi festivalit tash dhe është e pashmangshme që të bëjmë një intervistë të shkurtër edhe me organizatorin e këtij festivalit. Kështu që zotri Aiden Gjokan do të na tregon tash ti për rjedhat e festivalit. Thjesht na tregoni për organizimin e festivalit në Altanov, si shkoi, si vjoj. Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz Uluslararası Altınova Halk Oyunları Çocuk Şenliği'ne gayet güzel geçti. Bize Makedonya'dan eşlik eden Emin Drako'nun grubu da mükemmeldi. Bu bize çok önemli anlar yaşattıkları için ben buradan Emin Drako'ya teşekkür ediyorum. Grup arkadaşlarımın hepsine birebir tek tek teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıl 5.'sini düzenleyeceğimiz 23 Nisan şenliklerinde yine Emin Drako'nun grubunu aramızda görmek istiyoruz. Kendisini şimdiden davet ediyorum. Faleminderit. Faleminderit. Unë sa mundam e kuptu, bëni disa fjalë miradi apo jo për ansamblin ton. Dhe pyetja e tretë do të jetë vitin 2013, se ne je organizator festivali. Yes, evet, önümüzdeki yıl 5.'sini düzenleyeceğimiz Uluslararası Altınova Çocuk Halk Oyunları Şenliği'ne yine Emin Drako'nun grubunu mutlaka ve mutlaka görmek istiyoruz. Çünkü biz onlardan çok memnunuz. Ekip çok güzel, her şey mükemmel. Grupları da çok güzel, ben beğeniyle izledim. Buradaki katılan herkes de beğeniyle izledi. Çok güzel bir grupları var, kendilerini tebrik ediyorum. Falim derit, inşallah görüşürüz seneye. Görüşürüz. Shikuar të nderuar, ne do të vazhdojmë pak bisedën e një shqiptar të rastit e kemi takuar këtu në këtë qytet dhe është mirë që disa fjalë, një përshëndetje për gjithë ata vëllezër të cilët i kemi ne nashku, po fillimisht na prezentoni. Shumë mirë, që çuçej në ordhën, ju na të kena fol, kena kri, emri e kom Ilhan Aktaş. Po, prej cilit ven vini ju? Ore, babgjysh jam onë për Kosovës. Cilit ven? Prishtina. Prishtina, po. Në rrina në Hajdin rrina. Në Hajdin rrina, po. Në Hajdin rrina, po. Në Hajdin rrina, po. Në është nërmjet Izmirit edhe Bodrumit. Bodrumit. Nërmjet Bodrumit në Izmir është. A ka shumë shqiptar atje? Katurin e më këtë shqiptar është. Në katur këtë shqiptar? 2000 e ka një pusin, 1100 vjet vet shqiptar e këtë. Ale këtë shqip folin. Këtë shqip folin. Kër këtë folin shqip, a din turqisht ata? Ata turqisht din e mama shqip folin. Sa është rujt folklori, tradita, atje, sa e rujnë në afsha, se ne nuk kemi kohë që të vim të vizitojmë afshat, po me gjithë dëshirë do njëherë edhe do të vim të vizitojmë në gjithë data vlezër që janë atje. Sa e rujnë traditën shqiptare atje, në afshat? Shqiptarë shumë atje, hadini folklor. Ajde, kseni, luni, hani, pina, qas pos bon ati, këtë. Në regull, atërë, unë falemderoj shumë, pra shikus të nderuar, a ka vend në rrasesh, ku të shkotet në skajt botës, pa mos të akonë do një shqiptar, qyqyr që jemi shumë. Unë ju përshëndes dhe vazhdoni të ndisht një emisionin, me qenë si jemi ka fundi, keni edhe të shkat të shifni. Pra të nderuar miq, ne tash jemi këtu ka fundi krejtësisht i festivalit, të theme një fjalë, mirë po ne në për festivalet gjithëherë këmbejmë mendimet, folklorit ndryshëm botërorë, si atë që të ne ta përcjellim edhe folklorin tonë shqiptar shteteve tjera, në përmjet disa momenteve të cilat ne i mësojmë në përmjet hapave, dhe më tonë që këmbejmë në përmjet hapave të tyre dhe tonat, kuptohet dhe interesimi jashtëzakonisht i madh është i gjitha shteteve për folklorin tonë, sepse tonë gjithmonë është diçka më e fortë se e tyre, më e rëndë dhe interesohen për thjesht për folklorin tonë. Kurse ne në për festivali, kur marim pjesë i kusë të nderuar, regullisht ne përcjellim edhe diçka nga tradita, përcjellim diçka nga historia. Sidomos gjatë gjithë dekadave që kemi qenë shtypur, përcjellim disa momente, pak histori, që sa do kudo pak tregojmë ne për okupimet tona, për çlirimet tona, për fitoret tona, dhe se si shqiptarët janë të ndarë në 5 shtete, dhe kështu me radhë, pra për me qenë koreograf ose kryetar, duhet sigurisht të pak të dim për historinë e popullit të vetë. Kështu që këtu kemi koreografën nga Kazakistani, cila është jashtëzakonisht interesuar që të mëson diçka nga folklori jonë shqiptarë, dhe unë e kom përgjithë valën motive kosovare,
e të cilën vallën ne pak e kemi ushtruar pak më herët dhe tash do ta ushtrojmë edhe me nxënësat e tyre, kështu që sigurisht se nëpërmjet këtij emisioni do të përcjellim se si koreografia atje në vendin e vet edhe do ta mëson një pjesë të vajzave të vallës kosovare. Ten, ten, ten. Adin, dva, tri, çetri, adin, dva, tri, çetri, adin, dva, tri, çetri, adin, dva, tri, çetri. Now, adin, dva, adin, dva, tri, çetri, and left, left, fry. Ram dai ra ti dai ti dai ti dai ta ta ram dai ta. Ram dai ra ti dai ta dai ti dai ta ta ri dai ta. Tararam dai ti dai ti dai ti dai ta dai ra ti dai ta. Ram dai ri dai ri dai ta. Ram dai ra ti dai ti dai ti dai ta dai ri dai ta. Pra të shikues të nderuar, pas asaj që ju mund shifni se si zhvilloi prova e shkurtër me këto vajza, me këto voglushe të Kazakistanit, ne tash do të nisemi rrugtimin tonë për t'i marrë fëmijët e tanë të cilët janë të vendosur nëpër familje dhe t'i shohin me ata se si i do të përshëndeten me fëmijët ose me familjet nga Turqia, do të mërziten apo do të gëzohen që do të shkojnë nëpër shtëpitë e tyre, apo ndoshta dyat, edhe gëzimi edhe mërzia do të jenë me një vend. Kështu që tash ne do të udhtojmë t'i marrim fëmijët e tanë e unë ju përshëndes për momentin. Siz Konako Alban bardarlamasını görüp jatırsınız. Kazakistan'dan Albanya'ya selam. Ju e shikoni emisionin më të shikuar shqiptar Konako. Përshëndetje nga Kazakistani. Halo, halo. Tash i kusë të ndëruar jemi këtu edhe para shkollës ku është bo pranimi spari i familjeve, nga familjet e turqve këtu të fëmijëve tanë, dhe erdhi momenti në të njëjtën shkollë edhe të bëhet edhe domethënë shpërndarja e fëmijëve ose grumbullimi i fëmijëve tanë në autobus që të marrim rrugën për në shtëpi ose për në shkup. Këtu jam mbledh disa prindër, jam mbledh fëmijët, jam mbledh fëmijët e tanë dhe të turqve, kështu që do të intervistojmë disa prej prindërve dhe na tregojnë se çfarë mendojnë për fëmijët e tanë. Ne akla geliyor sizin için bizim çocuklar. Çok sevimli oldukları, çok cana yakın oldukları. Hepsi yani bizim evlatlarımızdan ayıramıyoruz. Gerçek söylüyorum buna. Hepsi. Kızlar hepsi çok sevdiler. Biz de onları çok sevdik. Yani Makedonya öğrendim. Makedonya ne? Ürgüp. Üsküp. Evet. İnşallah gelmeyi düşünüyorum i̇nşallah. İleriki zamanda. İnşallah. İnşallah oğlum belki üniversite okur. Gelmeyi düşünüyorum. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun. Bu anneleri, evlatları herkes Allah bağışlasın. Siz tamam, de aynı. Allah hayırlı etsin, yolunuzu açık etsin. Minder'in ailesine de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Böyle bir evlat. Herkese. Hepsini çok seviyorum. Çocuklar çok terbiyeli, çok sevdik onlara, dileriz. Onlar da bizi sevmişlerdir. Kendi çocuklarımızdan ayırmadık onları. Tekrar bekleriz. Taşti apo mërzitni që po ndajni për fëmijët tan? Duygulandık. Duygulandım. Çok duygulandım. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sizin için çok güzel, çok memnun kaldık. Bilmiyorum biz onları memnun edebildik mi?
Kızlar memnun kaldınız mı bizden? Evet, çok. Ha? Evet. Çok sevdim ikisini de. Ama burası da ne çabuğun daha ne pregane meydus besleyelim. Yok, kötü de. Evet. Ne diyor? Siz üzülüyor musunuz biz gidiyoruz? Üzülmez miyiz gözyaş? Kızım ağlıyor. Tamam, sağ ol, tamam, teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. İnşallah görüşürüz. Tekrar bekleriz. Tamam. Her zaman. Teşekkür ederim. Pratın deri var mıç. Siz do fillim kadem barimin evet. Ne kada kadal po jafromi fundit emisionit konakut, një kohësisht edhe fundit ti festivali ose ti udhëtimi të ansamblit Emin Duraku. Pra, me këta fmi, me këta valtar këtu që janë afër meje, ne për këta 5-6 dit kemi demonstru valle shqiptare, kemi tregu valle të mirëfillt shqiptare, ashtu si që nga ka hije neve. Kështu që, ansambli Emin Duraku, si çdo festival, edhe kësaj radhe, dhe në të ardhmen, do të vazhdojnë prezenton kulturën tonë shqiptare. Dhe du që tash ti përmendi emrat e këtyre valtarëve të cilët kënë dhanën një kontribut jashtëzakonisht të madh për këtë festival, festivalet e kaluara dhe kështu me radhë. Pra, po filloj me Nazifja, Neçmia, Sueda, Hava, Biondina, Enisa. Këtu e kemi Elmedinën si përgjese grupit vajzave. Pastaj vazhdojmë Gjeneta, Emira, Suada, Liridona, Tjushofpak, Egzona, Besmira dhe Shqipja. Vazhdojmë të djemët, tu është Enesi, Besiri, Valoni, Beni, Buraki, Shinasi, Dritoni, Mumini, Alejdini, Avnia, Alushi, Miraji, Miniri dhe Ibrahimi, cili Ibrahimi nga kanë dikmu në përkëthimin e gjus prej Turkja Shqipe, prej Shqipe Turkja Shqipe, e parim të rëkështu publikisht Ibrahimi. Ta është të nderuar miqë, du t'i falemderoj ata të cilët ndihmuan për këtë emision, për këtë udhëtim, për këtë festival. Fillojmë prej Ministrisë së Kulturës. Pastaj, qyteti i Shkupit. Komuna Qajrë. Unë, me këtë rast, ta është që ju do të vazhdojnë të shifni edhe një pejsaj nga kjo udhëtim me anije, ne që i kemi
ju përshëndes deri në Konakun e Arshëm. Miru papshim dhe mirë mbetshim.